Mes ditën e sotme është zhvilluar mbledhja e rradhës së Këshillit Bashkiak nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Në rendin e ditës ishin përcaktuar 11 projekt vendime, njëri prej të cilëve u shtua para ditën e sotme. Këshilltarët e pranishëm kanë dhënë dakordsinë për pikat e paraqitura gjatë kësaj mbledhjeje, të cilat më herët u shqyrtuan nga komisionet përkatëse. Vendimet e miratuara gjatë ditës së sotme janë: 1. Kriteret për familjet në nevojë që do të trajtohen me ndihmë ekonomike deri në 6% të fondit të kushtëzuar për bllok ndihmën ekonomike, si dhe ato që do të trajtohen me fonde të buxhetit vendor. 2. Familjet përfituese të ndihmës ekonomike me fonde nga të ardhurat e Bashkisë Durrës për muajin janar. 3. Mbarimi përpara fatit i mandatit të këshilltarit Arben Isaku. 4. Vimi procedurave të prishjes së detyruar të tre objekteve banimi prom private pallate ndodhur në njësitë administrative numër 3 dhe 4 Durrës në zbatim të ekspertizës së thelluar. 5. Lista e familjeve përfituese të subvencionimit të qiras të mbetura të pastreja si pasojë shumjes së banesave të tyre shkaktuar nga prishja detyruar e pallateve pranë tyre sipas ekspertizave të thelluara. 6. Lista e familjeve përfituese të subvencionimit të qiras të mbetura të pastreja si pasojë shumjes së banesave të tyre pallate shkaktuar nga prishja detyruar sipas ekspertizave të thelluara. 7. Ndryshimi i vendimit të Këshillit Bashkiak nr. 599 datë 11/3/2019 për miratimin e përdorimit të fondit vjetor prej 8.800.000 lekë për prokurimin e sipërmarrjes private të shërbimit të mirëmbajtjes dhe ruajtjes së varresave publike të qytetit. 8. Raport për punën e Këshillit të Bashkisë Durrës për 12 mujorin e vitit 2020. 9. Relatim mbi rezolutën mbi marrjen e masave të veçanta për shkak të situatës së krijuar si rezultati i pandemisë të shkaktuar nga COVID-19 për parandalimin e dhunës me bazë gjinore. 10. Kontrata model për kalimin e masës së grantit të rindërtimit për banesat individuale të dëmtuara nga tërmeti i datës 26/9/2019 sipas projekteve model nga Bashkia Durrësi tek përfituesi. Dhe 11. Vendosja e terminalit jugor të autobusëve në Bashkinë e Durrësit.